Vazhdojmë të jemi drejt për së drejti me portalin tonë Veriu Sport, duke përcjellë emocionet e këtij përvjetori të Vllaznisë. Vllaznia sot mbush 107 vite, por një pjesë e historisë së kësaj Vllaznie e ka dhe Astrit Hafizi, ish futbollist kampion në Vllazninë, ish trajneri i Vllaznisë, i kombëtares së Shqipërisë. Aktualisht jetoni në kryeqytet, por zemrën e keni tek Shkodra, tek Vllaznia. S'ka se si të harrohet. Ajo që arrita të parë dhe periudhën që erdha në Shkodër, pas periudhës së Shkodër. Edhe janë edhe vazhdimi si drejtues. Momentet më të bukura të Astrit Hafizit me Vllazninë, si futbollist fillimisht, pastaj si trajner. Si futbollist kam shumë janë. E para është që pati mos sa lojtar jashtë, i cili nga vita isha në cilësisë disa vallëzime. Rastet edhe familje, ma dorëzuar lojtarit me emrin se Ramazan Agani, mora unë. Kjo është kënaqësia më e madhe kjo që më vinte si futbollist. Kur ka ardhur nga shkolla e Shqipërisë, që erdha në 75, që jam një amateur për të falem me madhe sepse lojtar në nivel të jashtëzakonshëm që rrita në profesional. Mandej, duke pas parasysh ato kupa dhe kampionat që fitova, dy kampionate dhe dy kupa të Shqipërisë. Mandej, moment ja që vjera dhe arrita dhe ja, ndoshta dhe kërkesa e ka bërë, ishin e parë, ishin e parë, ishin e parë. Mandej edhe si kapiten skuadrë që arrita të marrë edhe kampionatin 83. Këta janë disa momente që unë duke ja dhënë kurse që nga tema niveli më i lartë i futbollit në ana. Sepse për ta pa, në fakt, vetë e unë s'kam pas jesë, janë tjerë që më gjykojnë, sepse s'kam as i pamje, as i fillim, s'kam sot e se. Si trajner më ne kam arritur, kuptohet, në vazhdim që vazhdova, drejtim. Kam pas dhe fitoj një kampionat dhe kupë Shqipërisë 87. Jo, filloi para, para dhe Dhe më ne u bëna pjesë e këtyre kombëtare si drejtues. Padyshim me një kontribut maksimal të kombëtare e Shqipërisë, por të flasim pak sa për këtë sezon futbollistik. Kjo Vllazni e këtij sezoni ju gëzon? Unë mendoj që punët të sezoni duhet të bëjë futboll. Për mua, është një diçka e cila ka qenë mos mos na para. A, sa është më shumë që ka pas gjatë kampionatit, fazën e parë. Mendoj që është momenti i duhur që skuadra ka vjerë të kampionatit pas shumë vite. Le të kalojë koha që kur dalim edhe kampion, besoj që do bëjmë një intervistë tjetër. Dhe diçka e fundit, pas pak minutash në këtë stadium duhet një super sfidë, Vllaznia Elbasani, Vllaznia kryesues, Elbasani ndjekës. Parashikimi juaj. Shpresoj që ne që kam thënë, Shkodra është fatkeq e fushës me të tifoza. Pa çka se kena paraqitë e herë disa mangësi të në që e luftë në Shkodër dhe mendoj që jena në rrugën e duhur. Kjo është e rëndësishme dhe shpresoj që mos më shena me të vërtetë arrijtojmë këtë kampionat. Dhe krejt mbylli urimi juaj për këtë Vllazni, për futbollin shkodran, ku pjesë e të jeni dhe ju. Ofër që ke Vllazni nuk marrë kurrë. E ka 107 vite. Dhe për të herë në qendër të vëmendjes futbollit shqiptar. Dhe sa do periudha të shqiptar do Këta vite nuk marrë kurrë. Uroj që ta përsëri ta lejë që ka Vllazni. Sepse jena me vërtet. Që prodhojnë si fabrikë. Pa çka si ka jena në ka i Megjithatë, mendoj që sa më tepër futbolli të Shkodrës, aq më mirë jetë edhe klubi dhe kampionati. Do të jemi fitues të futbollit shqiptar. Faleminderit, ishim me Astrit Hafizi, një nga emrat simbol të futbollit shqiptar, ish futbollist i Vllaznisë, futbollist i trofeve, ish trajner i Vllaznisë, kombëtares së Shqipërisë dhe tashmë një nga analistët e nga por edhe në ekipin zinxhir, sipas informacionit. Respekte për sot.